Duke folur me dokument në dorë për të cilat thotë se janë të negociatave të Serbisë me Bashkimin Evropian, kryeministri Ana Brnabić shfrytëzoi fjalën e saj nga forumi Prespës për dialog për të ankuar se Serbisë asnjëherë zyrtarisht nuk i është kërkuar njohja e Kosovës si kusht që Serbia të mund të bashkohet Unionit. Duke përmendur deklaratat e kancelarit gjerman Scholz dhe zyrtareve të tjerë të vendeve anëtare, përmendi se kohëve të fundit po dëgjohen deklarata se Serbia nuk mund të bashkohet familjes evropiane pa e njohur Kosovën. Nëse kjo është kërkesë zyrtare, atëherë Brnabić thotë se do të duhet të ndryshohen pozicionet negociuese mes Bashkimit Evropian dhe Serbisë. So, in the official position of the European Në pozicionet zyrtare të Bashkimit Evropian nuk ekziston asnjë fjalë e vetme për nevojën e njohjes së Kosovës. Thuhet normalizim dhe thuhet se kur ata i referohen Kosovës, është në linjë me rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimeve të Kombeve të Bashkuara, duke nënkuptuar se Kosova është pjesë integruese e Serbisë dhe Këshilli i Sigurimeve të Kombeve të Bashkuara, rezoluta 1244 flet për integritetin territorial të Republikës së Serbisë në kufit e saj të njohura ndërkombëtarisht. Në këtë panel duhet të ishte edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, por ai anuloi ftesën për shkak të zhvillimeve në Kosovë. Po këtu ishte kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski, i cili kur u pyet më pas për deklaratën e Brnabić, theksoi se Serbia dhe Kosova duhet të gjejnë zgjidhje të përhershme që nuk do të ndikonte në vendet e rajonit. Rëshënije të po me gju Kosovë i Serbia treba da si izne... Zgjidhja mes Kosovës dhe Serbisë duhet të gjendet mes dialogu të përbashkët mes dy shteteve. Ne si shtetë këtë du të respektojmë dhe atë zgjidhje dhe qëndrim që du të arri Kosovë dhe Serbia duhet të kënaq të dyja palët, por zgjidhja nuk duhet të ketë ndikim bi vendet për rreth, si që është vendu ynë. Në një panel tjetër, ministrja jashtme e Kosovës Donika Kërvalla tha se njohja reciproke mes Kosovës dhe Serbisë duhet të jetë zgjidhja e vetme mes dy vendeve, theksoi se Kosova po tregon interes dhe seriozitet në negociatat me Serbinë dhe në vazhdimsi janë duke punuar në gjeqjen e zgjidhjes mes dy vendeve. Being a good neighbor to everyone. Duke qenë fqinj i mirë me të gjithë dhe duke treguar interes në negociatat serioze me fqiun tonë Serbinë, në gjeqjen e një zgjidhje që në fund mund të jetë vetëm njohja e përbashkët mes dy vendeve tona. Marrëveshja finale me Serbinë nuk do të kontribuojë vetëm në dy vendet tona, por do të kontribuojë për gjithë rajonin dhe për Evropën. Prandaj ne jemi shumë serioz në gjeqjen e mënyrave dhe po kontribuojmë në negociata. Jam shumë e vetëdijshme që nuk mund të fillosh me kërkesën për njohje, por kur nuk duhet të harojmë se njohja është qëllimi, pra jo duke e lënë në fund, por duke e vendosur në qendër, ashtu edhe si që tha kancelari Gjerman Scholz në Prishtinë javën e kaluar, se kjo gjë është e rëndësishme që të kemi progres në rajon. E Eurokomisari për zgjerim dhe fqinësi të mirë Oliver Varhel, në përmjet një video paraqitje dërgoj porosin se Balkani Perëndimor i përket Evropës, ndërsa përfundoj se nga forumi për dialog duhet të dilet me ide për bashkëpunim me zëvendeve të Balkanit Perëndimor dhe te kalim të problemeve mes shteteve. It is important to underline. Është e rëndësishme të theksojmë se si Greqia dhe Maqedonia e Veriut kanë mundur të tejkalojnë problemin e tyre dhe ta zgjidhin atë me një marrëveshje të përbashkët. Presim që Bullgaria të bëjë përpjekje dhe ta bëjë të njëjtën gjë. Jam i sigurt që diskutimi i sotëm do të ofrojë shumë ide se si të ecim përpara së bashku. Për ndryshe, në një intervistë ekskluzive për televizionin 21 dje i dërguari speciali i Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, Miroslav Lajçak, tha se është në organizim me sipër të një takimi në Bruksel mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Sipas tij, takimi pritet të realizohet para pushimeve të verës. Shtoje se ajo që po merren tani është implementimi i marrëveshjeve që janë nënshkruar në të kaluarën, trajtimi i problemeve aktuale dhe formësimi i raporteve në të ardhmen mes Kosovës dhe Serbisë.